Sali Berisha akuzon kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enkeled Alibeaj, se po keq përdoret nga kryeministri Rama. Në konferencën e përjavshme, Berisha deklaroi se 4 deputet që ishin një ditë më parë në mbledhje nuk janë pjesë e grupit parlamentar. Haron se ka patur funksione transishme dhe në qeveri, dhe kur bën aktet të tila, vetëm sa shkelmon mbi vetën e tij. Berisha sulmoi edhe Gazmend Bardhin, të cilit i kujtoi ngjarjen e Elbasanit përpara zgjedhjeve të 25 prillit, ku mbeti vrar një person. Të mos i thur lavde spakut, se do japim të shans apo atë shans, po të zbardh pak rolin e tij në vrasjen në Elbasan. Bardhi dhe Balla janë absolutisht përgjegjësit direkt politik. Në një reagim, grupi parlamentar demokrat dënon me forcë përdorimin e një ngjarje të rëndë për interesa personale. Për grupin, Berisha kërkon të shkatrojë partinë dhe ta izolojë atë nga çdo partner ndërkombëtar. Vendimi i qeverisë për heqjen dorë nga rekurset e depozituara në gjykatën e lartë për Berishën vulosin kapjen e këtij institucioni nga Edi Rama. Imagjinoni pra, mafja e tmerrshme e tokave, e drogës dhe e pronave, amnistohet, nuk shkon më në gjykatë të lartë, mjafton të çojë qeshen në apel se sipër ja ka zgjidhur Rama.